nuk e di, domethënë është si duket sigurisht tipi nga që e them nga ti Vozdiku, po them çfarë futbolli kemi pa 10 vjet. Evangeli sepse ishte inteligjencë, sepse ishte në Elbasan. Për këtë arsye. Unë mendoj që ftohta do të ishte. Domethënë në kohë rekord ky lloj derbi, pra Dinamo Partizani, siç dhe Dinamo, po themi Tirana, ka mundësinë të kthehet në po themi në kapacitetin e tij të plot. Sepse Dinamo nuk është një, po themi, një hirushe që është futur nga kategoria parë dhe po luan për të ndënjur kategori, po themi, por po luan këtë vit vërtet me synime, jo vetëm me fjalë, po dhe me cilësinë lojë dhe me mentalitetin e dur, me lojtarët e dur, pra po luan për të bërë gjëra të rëndësishme. Tani nuk e di a do ta çojnë këto për ta fituar kampionatin apo kujdun se çfarë, por do me këtë skuadër që ka, me lojën që po bën, me mentalitetin që po tregon, mendoj që Dinamo do luftoj për gjëra të rëndësishme. Dhe do na hapë shumë kënaqësi, sidomos në këto ndeshje të rëndësishme, po themi, kundra Partizanit dhe kundra Tiranës, sepse të gjithë kemi nevojë për të parë skuadrat tona të qytetit. Por duhet të shikojmë në Tiranë në stadiumin ton. Ky nuk ishte një test për të parë shikueshmërinë e Dinamo Partizani. Elbasani vërtet është afër, por duhet të dimë që një pjesë e madhe e tifozëve duan të arrinë stadiumin në këmbë, ta kenë të arritshëm, po themi, me mjetet e zakonshme që përdorin, ha? Nuk mund të pretendojmë tani, sepse un vërtet do të trishtohem kur shikoj një ndeshje kaq të rëndësishme. S'është komode, duket sikur është afër, po ajo rruga nga ku mbaron autostrada deri tek Elbasani është njërë vete. Nuk është komode, jo, them. Jo, nuk është larg, mënush, nuk është larg. Por nuk mund t'i kërkosh, domethënë, ndeshjet e futbollit janë për një tifozëri ylber, po themi, që ketë të gjitha stresat brenda. Pra, disa i kanë mjetet për të shkuar, po themi edhe tyre personale, normal. Sepse aty nuk është se ka transport publik, që ti do i kërkosh, sepse neve do bënim një thirrje, sidoqë ti që shkoni me çdo mjet që të keni tani. Në Elbasan nuk ja kërkon dot njerëzve. Vërtet. Unë dua, mua më kënaqi cilësia e ndeshjes. Si u përballën skuadrat me një atë cilësia Dinamos, stili Dinamos, sepse për të kishim nevojë. Shetina Partizani kupton se po në momentin që kjo ndeshje do bëhet në Tiranë, neve vërtet do bëjmë një thirrje, po themi, publike që njerëzit shkojnë në stadium, sepse tani më mirë se kaj s'ka ku shkojë, po themi. Nuk është se do të gjejmë kaj shpesh këto dy skuadra, unë shpresoj të jenë gjithmonë. Unë kam thënë derbet e ardhshëm ka përsyer do jenë në Dinamo Redi, ai tifoz ka Dinamo. Jo, nuk është. Jo, vaje vetë jo. Jo Leci. Dinamo doli kampion edhe mbushte tribunën e Selman Stërmasit në pjesë. E ka arbitruar vetë pjesë. Dinamo, jo, po e ke gabim Lenc. Dinamo ka tifoz të dy, po ata vinë kur ekipi luan mirë. Sepse më mirë se çka luhet rreth këto katër javë, më mirë se çka. Pra, po ku shkojnë? Në Elbasan shkojnë. Po këtë po them. Ndoshta nuk ka tifoz aty në Elbasan, po siç ti tifozesh. Është kjo një dot drejti. Po stadiumi që vazhdon ndeshjen që vazhdon aty për parë. Ma dëgjoj këtë se tani këtë e di mirë. Tifozët e Dinamos janë shumë ekzigjent për lojën, për mënyrën e lojës. Nuk janë shumë të interesuar për rezultatet. Pra ata nuk e kanë të me domosdoshmëri që ti të mundesh Partizani, të mundesh Tirana, nuk kanë asnjë nat, ama që të luash mirë futboll cilësor, ata e kërkojnë. Dhe neve na vinin në stadium me Dinamo, na vinin dhe tifozët e Tiranës dhe Partizanit, po në momentin që skuadra luante mirë. Dhe stadiumi ka qenë plot në momentin që skuadra filloi të luante mirë, nga nëntori, dhjetori, po flas për 2002-shin. Po një derbi, ha? Një derbi se kemi parë gjithë, kemi vërtetuar atë vegjël që më mbën tash edhe në moshë më tani, domethën. Problemi është që Dinamo Partizani ka përngjitur gjithmonë një derbi shumë i bukur. Pse e them këtë? Dhe do jetë plot stadiumi kur bëhet ndeshja e kthimit, domethën kur bëhet stadiumi kombëtar. Sepse derbi Tirana Partizani gjithsesi është spektakolar në sensin e tifozërive, sepse ka më shumë ka agresivitet domethënë, por ama shumë pjesëtar familjar nuk guxojnë të shkojnë në të tilla derbe, sepse nuk shkojnë fëmijët e tyre dhe gocat sidomos që dëgjojnë të tilla çara nga dy krahat. Kurse kur Dinamo Partizani, Albania sidoqoftë bëhet më ndryshe në Albania. Kurse kur shkon Dinamo Partizani, pastaj aty shikohet për të parë futboll, ku Dinamo domethënë edhe pse është mundur, edhe pse rri, po edhe Partizani ka marrën, ikin me fjalë dhe janë të shumë të qetë. Dhe do shikosh që do jetë akoma si plot si edhe derbi Tirana Partizani. Kjo më diskutohet. Shpresojm. Zim, po nuk ne themi gjithmonë derbi dhe shikoja por dorën televizion, gazeta, po nuk quhet derbi. Momenti që Partizani Dinamo luajnë Elbasan dhe i ke përzon nga shtëpia, i ke kputur rënjët. Derbi ka lidhje me tifozërinë. Po po. Dhe ajo s'mund quhet derbi në Elbasan. Sepse gjithë këto vite kemi parë që niveli i ndeshjeve të derbit vërtet ka qenë shumë i lartë i tifozërisë sesa i ndeshjes fush. Bles ne themi ç'është kjo mospërputhje midis futbollit që luhet dhe pjesëmarrjes njerëzve. Shumë diferencë. Kur mungon fryma e shenjtë, tifozëve ajo s'ka më derbi. Dhe këta kanë përgjegjësi, sepse derbi njëherë e lan pa drita. Njëherë e spostojnë Elbasan. Këta derbi e ka godit si institucion. Megjithatë, një kompliment do t'ju bëja
dy ekipeve të paktën stilistikisht përplasin dy ekipe. Njëra që është e ëmbël e qetë, futboll elegant dhe tjetra që ka luajtur me vrull, po se ka më 90 minutë Partizani. Dhe vetëm ajo shenjë e mirë që është e partizani e Dinamos, e thekson edhe Dimollari diku ku e pash, që ka një lloj trashëgimie në stil loje, që Dinamo prap lun ëmbël, lun qetë. Dhe domethënë ajo që thot Redi, që ata janë eksigjent dhe duan që ti përgjigjet me stil, them që po vazhdon të luajnë kështu. Nuk ka rëndësi sa numër do jetë tifozët, se ata tifozët Dinamos nuk maten me gishta, se ata janë pak në numër, por puna është që kanë kërkesë.